Ish presidenti Donald Trump paralajmëroi se ofensiva e Ukrainës në Rusi mund të nis luftën e tretë botërore, në atë që gazeta britanike Metro e ka vlerësuar si përpjekjen më të fundit të republikanit për të ndalur rritjen e mbështetjes për Kamala Harris. Trump gjatë fjalimeve në një konferencë të shoqatës së gardës kombëtare në Detroit, duke i sekundështoi shtyrjen e fundit të Ukrainës në Rusin perëndimore, sipas të njëjtës media. Shikoni se çfarë po ndodh në Ukrainë. Ata po hyjnë në Rusi, deklaroi ish-presidenti i Shteteve të Bashkuara, duke shtuar se do të keni luftën e tretë botërore. Kandidati republikan fajsoi gjithashtu administratën Biden-Harris për vazhdimin e mbështetjes së Ukrainës dhe mungesës së furnizimit me municione të ushtrisë amerikane. Trump, duke se i referoi një raport që zbuloi se SBA do të ishte pa armë brenda 3 deri në 4 javë nëse përfshihej në një luftë me Kinën. Sulmi i fundit i Trump ndaj Harris dhe Biden erdhi ndërsa sondazhi i Universitetit Fairleigh Dickinson, i publikuar një ditë më parë, tregoi se Demokratia ishte 7 pikë përpara rivalit Republikan. Ndërkohë një sondazh i Cleveland Insight tregoi se Trump ishte në avantazh prej 49% deri në 48% ndaj Harris, pasi Robert Kennedy Jr. pezulloi fushatën e tij të pavarur dhe i dha mbështetjen e tij Donald Trumpit javën e kaluar.